Fshati i tyre ndodhet në luginën e Vjosës, por prej vitesh fermerët dhe banorët e Bishanit vuajnë për ujë për vaditjen e tokave dhe prodhimeve bujqësore. Si në çdo fshat në Myzeqe, edhe Bishani të ardhurat kryesore të banorëve i siguron nga prodhimet bujqësore. Por mungesa ujit për vaditje ka bërë që si cilësia ashtu dhe sasia e kulturave bujqësore të vinë gjithnjë në rënje. Kush ka patur mundësi ekonomike kanë shpuar puse, ndërsa të tjerë që kanë shpresuar tek natyra e kanë prodhimin në arë thuajse të tharë. Si që shikon, misrët janë tharë komplet, s'ka ujë, nuk vjen. Nuk vjen se ky kanali që është si kryesor këtu e pastruan e bën dhe një tubë aty, po është problemi tubë tjetër, më ndanë, nuk ka ujë. Edhe unë dhëtërova që pova një pusë për vaditje, që do bëja? Vajti 2.400.000 lekë. Edhe ujë të e pishëm në ngonë, po edhe vaditja është qikë e vështirë. Ata që kanë këto mjetet, këto pombat me naftë, me benzinë, mund të vadisin. Po faktikisht janë prishur ato sekondarit, ato kanale sekondarit. Mungesa e ujit ndikon në... Në prodhime, por, përto atë punë. A si punë e ju, po spati ujë të pi, edhe bimë... Ja do anë kosh ku do vesh. Do i bejmë, thënë, ose kur do i bejmë, ata di. Burime nga drejtoria rajonale e bordit të kullimit, pohuan se menaxhimi i ujrave të vadites bëhet nga bordi kullimit e menaxhimit të tokave në bashki për kanale dytësore, pasi kolektori kryesor sipas tyre është i hapur dhe ka ujë për të gjithë zonën e Myzeqes. Gjithnjë sipas informacioneve nga drejtoria e bordit të kullimit, kanalet dytësore dhe ato kulluese si dhe vadice duhet të menaxhohen nga bashkitë dhe vetë fermerët.